Falendërimi takon Allahut xhaleshanu. Allahun e falenderojmë, prej Allahut ndihmë dhe falë kërkojmë. Përshëndetjet, salavatet, selamet janë për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të bekuar, për shokët e tij trima dhe besnik, dhe për mbar besimtarët musliman që ndjekin dhe pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtet është fjala Allahut xhaleshanu. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikurat. Çdo shpikje është bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje çon drejtë në zjarm xhehenemit, Allahu na ruaj nga zjarmi i xhehenemit. Të nderuar vëllezër, shpeshherë nga ky vend, nga kjo foltore, nga kjo hutbe, kemi thonë se Islami nuk i dallon ditët, sepse Islami i përkushtohet në tansi ati problemi. Pra Islami nuk e dallon ditën e nonës, sepse në Islam nuk ka ditë nonës, por ka jetë të nonës. Nuk e dallon ditën e fëmijëve, sepse ka jetë për fëmijët. Nuk e dallon ditën e ambientit, sepse Islami është i pastër vetë. Nuk e dallon ditën e vatonit, sepse ajo veç dihet. Nuk e dallon ditën e dhunës, sepse Islami nuk e pranon dhunën. E këto edhe të gjitha të tjera, Islami pra nuk i përkushtohet vetëm me një ditë, një problemi apo një telashe që shfaqet në popull. Mirë po, në kohët tonë kur ne po jetojmë, këto ditë janë emru dhe këto ditë janë zyrtarizu nga organet kompetente botërore. Dhe në barë botën e kemi dita kundër dhunës, dita e tokës, dita pastërtis, dita filonit, dita falonit, pra këto i kemi vetëm si ditë të cekura. Por si që ndrën, Islami ka shikë tyne. Në momentin që po folim, dër problemet e shumëta me cilat po balafaqohemi nash si shoqëri është dhuna në familje. Dhuna në familje. Dëshmit në teren flasin për përmasa shqetsuse të saj. Iq më largë, sot kush ka pa rastin me lezu, burri e vret gruan me sëpat, në që kryqtetin tonë Prishtin. Ose dje, nusja e rrah vjerën, e rrah djalin, e rrah burrin, edhe polici kush ka aty, edhe policin e rrah. Pra këto lajme i lexojmë na për ditë. Ose, vjerra e rrah nusën, ose djali i rrah prindit. E kështu edhe kësi lajme tjera të trishtushme, vërtet të trishtushme për një familje muslimone, na po e shohim për ditë. Si e konsideron Allahu xhaleshanu dhunën? Dhunën. Nuk po dham dhunën familje, dhunën aty, po dhunën në përgjithësi. Allahu ka thonë, e ka krahasu me kalimin e kufive dhunën. Pra, kur njeri i kalon kufit, Allahu ka thonë, është njët ai që përdor dhunë. Në Kur'an qëndron një ajet kuranor i cili thot në surën Bekara ajeti 190 thot: "Wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbu al-mu'tadin." Mos i kaloni kufirin, se Allahu nuk i don ata që e tejkalojnë kufirin. Në këtë rast, komentatorët kanë thonë kalimi i kufirit është për cak dhuna. Është për cak dhuna, pra mos e kalo kufirin me dhunë, sepse Allahu nuk të do, nuk e do ato që përdor dhunë. Allahu dhunën e ka ndaluar edhe për një sebeb, për një arsye tjetër shumë madhore. Ai si krijues që është i drejtë dhe drejtësinë e ka në cilësinë e tij, El Adl. Allahu është i drejtë. Andaj në hadith kutsi, që është fjala e Allahut, po që e ka transmetuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhaleshanu thotë: O robrit e mi, unë vetës time ja kam dalu pa drejtsin, dhe të tilë e kam bo edhe në mesin e juve. Pra zullumin, dhunën, pa drejtsin, ja kam dalu vetës, po thotë Allahu Gjeleshanu, dhe të tilë e kam bo edhe në mesin e juve. Andaj mos i boni pa drejtsin njën i tjetrit, po thotë Allahu Gjeleshanu. Bile, si imazh identifikus të muslimonit, e ka konsideru
e kanë konsideru pikërisht përmbajtje nga dhuna. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thonë? Muslimani vërtet është ai që nga gjuha dhe dora e tij janë të ruitur të tjerët apo janë të sigurt të tjerët, pra nuk i bën dëm ky as me gjuhën e vet, nuk i bën dëm as me dorën e vet. Pra është imazhi besimtarit kur është i përmbajtur dhe nuk përdor dhunë. Kur është i përmbajtur dhe nuk përdor dhunë. Në vazhdim, në përgjithësi, në mënyrë të përmbledhur, do të mundohemi të shpjegojmë këtë që thamë duke u fokusuar tek fushat ku manifestohet mas shumë ti dhuna në shoqërinë tonë. E para, dhuna ndaj prindërve. A ka dhunë ndaj prindërve? Sa të dush ka? Jo më rastisht që e përmenda, djali rrah nonën, djali rrah babën. Allahu Gjeleshanu në Kur'an shiko se çka po thotë. Po thotë, Zoti ytë ka urdhëruar që ta adhuroni vetëm atë dhe të boni mirësi prindërve tuaj. Nëse njëri prej tyre, ose të dy, arrin pleqërinë të ti, mos u thuaj atyre as of. Mos u thuaj atyre as of. Dhe mos i kundërshto ata me fjalë të këqija, dhe drejtoju atyre me fjalë respekti. Lëshoj para tyre krahët tuaj të për uljes prej mëshirës dhe thuaj. O Zoti im, mëshiroj ata ashtu si që më kanë edukuar kur unë isha i vogël. Shikoni vetëm pjesën e fundit a jetit vëllezër të ndërru. Vetëm pjesën e fundit, ma shumë në altë mësi thuj of prindit, s'po folim se kimi fol shumë për këtë gjonë. Për që kjo pjesë a fundit? Thuaj, o Zoti im, mëshiroj ata si që më kanë edukuar mua kur isha unë i vogël. Se cili prej juve kini prind gjallë, inshallah. Po se cili prej juve ini edhe prind vetë. Ini edhe prind vetë. Qëfar mëshire ki ti ndaj e vladit tëtë? Qëka kështë dhonë ti për me pështu e vladin tëtë? Jetë. Pa një, pa dy e kështë dhonë jetë. Vallahi e kështë dhonë jetë. Veç djalja po vajza jeme të më pështej, unë e jetën të me ja, unë e krajën të me ja, unë e dorën të me ja, unë e komën të me ja, unë e zemrën të me ja, unë e mushkënin të me, qëka të do që të lypet, që kërkohet, unë e ja, për e vladë. Andaj Allahu po kërkon për e teje, mi mëshiru ata, që shatat kanë mëshiru ty, sepse ti kur jekon i vogël, qaj babe, qaj nën, janë shqetsu për ty. Kanë më shiru ty, do shta i e kemë shumë shublak, do shta i ke si alë më grusht, do shta i ke lëndu e po kur si janë i dhru me ty, kur si janë i dhru me ty, e ti tash po ki guzim me ngrit dorë dhe tyne, Allah i narujt, kjo është dhuna të cilën e shojmë shumë raste, pra dhuna dhe i prinderve. E dyta, dhuna dhe i ngruas. Kjo është ma theksu me pak, pse për arsye se burri e njeh vetën e ti pak ma superior se sa gruja. E në islam nuk ka kësi sende. Në fejën tonë, andaj kur ta bën ti që të punë, mos u kreno që përbën si musliman, kreno që përbën si di diçka tjetër, po si musliman, kur mos u kreno? Sepse për nga meri sallallahu alihi vësallem ka thonë, më i përgjellur i nga ana juaj, është ai që e ka edukatën më të lartë me gruan e ti. Më i përzgjedhuri. Pejgamberi alayhis salam po e thot këtë an, dëgjojë mirë fjala e pejgamberit alayhis salam. Po ashtu Allahu xhaleshanu në Kur'an po thot: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf", dhe silloni mirë me gratë juaja. Silloni mirë me gratë juaja. E din Allahu që krijesën grua e ka bë pak më dobët se sa krijesën burr, më mashkull. E ka bo pak ma dobet, ma të pafuqishme fizikisht dhe ti ki drejt me kopë sapatën e me mytë, sepse je i fort. Mirë po jo në emën të islamit, jo në emën të fes, jo në emën të Allahut, jo në emën për nga mirit sallallahu alihi vësallam. Vetëm në emën të shejtonit. Vetëm në emën të shejtonit e bën këtë punë dhe asë si ndryshe jo. E treta, dhuna ndaj burrit. Plot kemi raste tash edhe dhuna ndaj burrit. Kjo është kon tabu për para, me menduë që ka dhunë ndaj burrit.
Por tash në kohë e sodit, kohë tona, kur për jetojmë, është rastet janë shumë shumë, janë shumë shumë, se s'po din me bon balancën. Pijapin liri të tepërt dhe po marin liri të tepërt. Do të thotë, nuk po din me bon balancën, nuk po din ku më i majt vendet, gruja si grue, burri si burr. Islami ja ka caktu vendet, të dyve ja ka caktu vendet. Të dyve ja ka, gruën e ka bon mbretëresht të shtëpis, e burrin e ka bon punëtor të shtëpis. Punëtor të shtëpis. Për çka punëtor të shtëpis? Sepse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo kush është i obliguar për kopjen e tij. Çdo njeri është i obliguar për kopjen e tij, për gjers për kopjen e tij. Dhe katërta dhuna ndaj fëmijëve, thamë se si besimtarë që jemi përveç asaj që jemi përgjegjës për kopjen tonë e që në atë kopje bëjmë pjesë fëmijët tonë, dikush e kishte pa pejgamberin sallallahu alejhi wasallam duke e marrë në gryk Hasanin edhe Hysenin, nipat e pejgamberit alejhi salam, djemtë Fatimes, djemtë Aliut radiallahu anhu. Dhe kur e ka pa ky person, çka i ka thonë pejgamberit alejhi salam? I ka thonë: ja Rasulullah, unë i kam 10 fëmijë dhe asë njoni nuk e marrë në gryk. Asë njoni nuk e përqafoj që më vjen turt. Qëka i ka thonë për nga mirë a.s.? I ka thonë: bravo se ti e burë. Bravo se ti fëmijë tënë se ke marrë në gryk. Apo se ke përqafu, apo se ke puth fëmijë tënë. Jo, si ka thonë kështu. Për nga mirë a.s. i ka thonë: ai që nuk më shiron, nuk më shirohet. Nëse nuk e mëshiron fëmijën tënd ti sa është i vogël, nuk i më mëshiru kur ai rritet. Kur ai rritet, po edhe nga ona Allahut nuk i më mëshiru. Vëllezër të nderuar, mesazhi i tretë kësaj hutbeje, pa dalë te një shkurtese vogël për një çështje tjetër, është se Islami e ndalon dhunën kudo që të jetë ajo. Për çka do që të bëhet ajo? Andaj, për ata që i shihni duke përdor dhunë dhe duke u thirrë në emën të dinit të Allahut, ta dini që ata nuk janë ehli al-Kur'an apo pasus të Kur'anit apo ehli sunnah pasus sunetit, por janë ehli shejtan. Ata janë pasus të shejtanit. Andaj runu prej pasusve të shejtanit, runu prej pasusve të shejtanit, sepse Allahu çdo gjë do të na llogarit në ditën e gjykimit. Allahu na boft nga besimtar dhe voçëm, të rujtur, dhe Allahu na boft nga gjenetrit ishala. Qështja tjetër që du të diskutoj pak shkurtimisht një minut dy, është pas disa ditësh e kemi një fest e cila është 28 nëntori, apo dita flamurit. Edhepse unë si person nuk isha qujt dit flamurit, po isha qujt dit liris, dit të pavarësis, apo dit diçka tjetër, sepse nga jo që po shohim gjatë historisë, flamurat ndryshohen gjithmonë. Flamurat ndryshohen gjithmonë, ndërsa liria mbetet ajo. Me vlerat mëdhaja, me vlerat posaçme dhe me bekimet mëdhaja që ja bën Zoti Xheleshanu atij populli. Andaj, ne shqiptarët shënojmë 28 nëntorin, rëndësia e cilës marr parasysh rrethonat në cilën jetojmë, i tejkalon për masat e një përkujtimi formal. Çdo fest i ka mësimet e veta, i ka ato edukatën e vetë. Andaj mësimet që i nxerrim nga kjo fest, është bashkim, është unitet, përvënje të interesit të popullit para vendit dhe para interesit çdo kujt. Duhet i marrim si udhërrëfys në mënyrë që mundi shkrekullorit e gjaku i dërdhur për këto troje të mos shkojë huq. Pra duhet i marrim parasysh mundimet e atyre që e kanë bërë këtë ditë. Kjo datë duhet na shkrinë në një trup, në një qëllim, në një ambicie, në një rrugë për ta ruajtur vatanin dhe për të shërbyer me nder. Përfund, si porosi do të donim t'u përcjellim fjalët e një hoxhe të madh, hoxhi i cili edhe punoi për vatan, edhe foli për vatan, po edhe luftoi për vatan. Ai kush është tjetër vetëm se merhumi, pra Allahu mëshiroft, Mulla Jakub Hasipi, i cili e tha një fjalë të madhe. Çka tha? Tha: flamuri kombëtar është këmish që i bie tamam secilit shqiptar.
Shka që mjafton me qëtë fjalë të Mulla Jakupit, i cili ka thonë, flamuri komtar është këmish me përmasa që i bije tamam se cilit shqiptar. Se cilit shqiptar. Andaj duhet ta ndim që na i kemi këtë flamur këmishën tonë. Dhe nëse na përlyet këmisha, nëse na gjakoset këmisha, na duhet ta pastrojmë. Na duhet ta pastrojmë dhe të punojmë për pastërtinë e saj. Allahu na bof nga ata që edun kombin, edun fejt. Allahu na bof nga ata që punojnë për kombin, punojnë për fejt. Allahu na bof nga ata të cilët luten për ata që kanë punu për kombin dhe për fejt. Allahu i gradoft me shahid lëk. Allahu na bof edhe mutaku me ta, inshallah, në gjenetet e lartat Allahu gjeleshanë hu. Allahu ndimof muslimanve kudo që janë. Allahu i mshiroft të vdekurit tanë, i shiroft së mundit tanë. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا وان الحمد لله رب العالمين